Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do habite një kur ta mësoni, ja që farë ndoth me mëlqin tuaj nëse pini tre kafe në ditë. Kafja kjo pje populore me ndohi për shumë ko, që shkakton të së të zemrës dhe kancerë por hulumtimet e reja në mbar botën i hedhin poshtë këto pretendime dhe sugërojnë se në të vërtet, kafja është do bishme për shëndetin tuaj. Duke se për shumicën e njërzve, pyrja e kafes mund të ndihmoj në mbrotin e mëlqis, kontribon në performancën e tyre dhe i gjatsin. Ndërsa studiuesit pohojnë se tre fil kafe në ditë mund të formojnë një pjesë të djetës të shëndechme dhe një mënyrë jetese të shëndechme. Studimet e fundit nuk gjetën asë një lidhje mi konsumit të kafes dhe rritjes rrezikut të sëmundjeve kardiovaskulare dhe kancerit. Aktualisht besohet se pirja e kafes mund të stil përfitime të shumëta. Mbron nga së e mëlqis duke përfshirë kancerin e mëlqis. Mbrojtja kundër së të Parkinsonit, mbrojtja nga diabeti i tipit 2, rezik më i ullët i depresionit. Disa studime madje sugërojnë se kafja mund të reduktojë normat e përgjithshme të vdekshmëris. Por kujdes, si pas hulumtimit, pyrja e sasive të më dha të kafes pa filter, ngrej nivelin e kolesterolit, por në bitë gjitha studimet bashkohore për kafen, tregojnë se për shumicën e njërzve, përfitimet shëndecore të kësaj pije antike janë më të më dha se rezicet. Sa kafe mund të pini? Të gjitha këto të dhëna e në kurajues dhe nuk do të thot që tani, mund të pini sa si të pak ufizuar të kafes. Si gjithmon moderimi është qelësi i shëndetit, mosha, pesha, historia mjekësore dhe toleranca për kafen duhen të meren parasysh. Sindikon, kafja të këshëndeti i stomaku dhe kujdesi që ju duhet të tregoni. Kafja është një pje stimuluese cila ka ndikim të fort në organizëm, duke qënë sa ajo ka aciditet të lartë, nësë të konsumohet në sasti të më dha, mund të ndikoj negativisht në membranat e stomakut dhe zorëve. Në varsti të problemeve shëndetsore, edhe kohës gjatja e pjërjës të kafes ndikon në përkestimin e simptomave, thonë ekspertët. Si pas tyre, pjërja afat e kafes mund të shkaktoj probleme si gastrit apo ulqëra. Në rastet e problemeve me shëndetin e stomakut, mund të pini vetëm një kafe në dit pas buke. Roli i kafes të këtretja Kafja ka një natur laksative që do të thotë se stimulon tretjen e mirë. Nëse nuk vuani nga konstipacioni, atëherë, pyrja e te për të kafes mund të prodhoj lëvizit të nëzituarat të zorëve. Kafje pa kafein mund të përkisoj problemet të kënjërsit, që vuajnë nga sëmundjet e rrugëve urinare. Këto efekte janë të provuara shkencerisht në që ka studime që analizojnë mëtej ndikimin e kafes në sistemin tretës. Si pas disa studimeve nëse ju e të proni me kafen, aciditeti i saj shfaq urth dhe problemet të përkoshme me tretjen. Disa ekspert pretendojnë se kafja mund të ndërhyjë në proceset e stomaku duke shtyrë ushqimin e patretur drejtë të zorëve, duke shkaktuar dhimbje të forta në stomak. Për më te për kafja sti do mos, kur konsumohet në sasti të më dha, besohet të shkaktoj pa gjumësi, angt dhe rahje të shreguta të zemrës. Sti të kufizoni, mdikimin e kafes në organizëm, ndonjëherë njëherë, kafja pa kafein mund të jetë më e butë me organismin. Ajo nuk përbën një kur gjithë përfshirëse. Në disa raste, ajo mund të përkesoj problemet me tretjen. Ndikimi i kafes në organizëm varet nga individi. Tek disa njërës, ajo mund të shkaktoj urth dhe tek disa të tjerë probleme me tretjen. Nëse vëreni se kafje me kafein ju shkakton urth, Provoni që të pini kafen pa kafein. Nëse simptomat vazhdojnë atëher përpichëmi që të kufizoni, sasin e kafes që ju pini në dit. Gjast indikon kafja e mëngjesit në shëndetin tuaj. Shqiptarët janë konsumator të mëdhin të kafes dhe këto e tregojnë të dhënat e importit të këti produktit të qmuarë. Ndërkohë të dhonat e institutit të statistikave, tregojnë se një shqiptar konsumon me satarisht 3.1 kg kafe në vit. Kafja zakonisht pijet në mëngjes, kjo është regulli i përgjithshëm dhe i pashkruar. Ka shumë konsumator që e pinë kafen me stomak bosh, gjë që si pas të ekspertëve është një gabimi madh, Të dhënat shkencore të regojnë se pirja një filgjani kafeje me stomak bosh i shkakton në organismit një dëm të konsiderueshëm. Kur stomaku është bosh, kafeja që acid atësit hidroklorik që rukton në të gjithë sistemin tretës. Ky është atësit i pa pranueshëm dhe agresiv për stomakun. Kafja është e rënd për stomakun dhe shkakton vështirësi në tretje. Kur këto të fundit nuk tretën dhe shpërbëhen, si që duhet në sistemin tretës, i qeli në rrugë shumë problemeve të tjera shëndetsore. Këto probleme janë irritimi i mukozës në stomak, fryërje dhe inflamacion të zorove, madje dhe shtimi qelizave të dëmshme në aparatin tretës. Për të gjitha këto arsye, ekspertët ngulin këmbë që kafja nuk duhet pyrë me stomak bosh, ata thonë se ngrënja e mëngjesit është shumë e rëndësishme për njëriun dhe organet e trupit. Për më tepër, ekspertët së se kafeja në mëngjes me stomak bosh rrit nivellet e kortizolit me shpejtësi, Më pas, organizmi ka nevoj për më shumë kohë që të kthehet në gjëndin e ti normale. Pirja e kafes për para mëngjesit rrit nivellet e aciditetit në stomak duke shkaktuar jo vetën fryërje, por shpesh edhe të vila. Ekspertë thonë se periuda më e mirë për të pirë kafen është rreth një orë pas të zgjimit. Gjatë kësaj kohë ju duhet që të konsumoni ushqim të shëndetshëm dhe më pas t'i dorëzoni kënaqësisë së kafesë. Megjithatë, nëse ju keni nevojë që të pini kafe përpara se të hani mëngjes, siguroni të paktën që të shtoni pak qumësht dhe të shoqëron një atë me një biskot për të zbutur ndikimin e dëmshëm që kafja ka në stomak bosh. Kafja është bërë pas dhe vëndësueshme në jetën e gjisë e cilit për nesh. Në momentin që studimet të tregojnë anën pozitive të kafes, na motivon që të mos mostin ndahemi filgjani të kafes, sidomos asaj të mëngjesit. Gjatë një studimit të fundit të monitorua një receptor në tru, i cili fillon të dopsohet me kalimin e moshës, dhe me rritjen e niveleve të stresit. Ky proces ka një efekt të dëmshëm në memorien ton. Mirë po studiuesit nisën një kërkim për procesin e plakjes duke u dhën pacientëve të tyre kafeinë që blokon dhe mbron receptorin e lidhur me moshën dhe stresin. U vure se kjo do të stabilizonte më mirë shëndetin mendor. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon tonë.